Zoti Rama dhe qeverisja e tij, po gjithë vërtetë si lirë është në një gjendje katastrofike. Do të them, nuk ka qeverisje të tillë më problematike. Nuk mbahet mend, sigurisht nuk kanë shpërthyer luftra gjëra, sepse këtu ka qenë edhe trit, s'ka kush bë luftë, se pensionistat s'kan bë luftë. Por edhe s'ka kush bë edhe opozitë faktikisht, prandaj ndoshta është ashtu. Pa diskutim, të dy janë. Opozita është gjendje. Po problemi që ndron që kemi një vota diasporës do të jetë ëndër, nuk e bën komunist. Pse nuk e bën? Pse nuk e bën? Ka tendencë vota diasporës që çikoj element të ri, ka frikë se mos bëj një përmbysje, nuk do të mashtrego pak të rendar. Po do kaloj te ty zoti Sule. Pikëpara pse vota është një votë që duhet të ishte. Mungesa votës diasporës është kushtetuese, sepse diaspora për 30 sa vitesh ka kontribuar, po kontribon dhe vazhdon të kontribojë shumë në përvendin dhe s'ka marrë asgjë. Po, këtë e dim. E dyta është një votë që nuk e blen, nuk e kontrollon. Është një elektorat që nuk mund ta shantazhoj asnjë qeveri. Dhe është një elektorat e cila mund prodhoj kandidatë sa. Që janë larg çdo lloj interesi. Problemi më i madh i një opozitës shqiptare është që opozita shqiptare nuk e kërkon sepse nuk e don rotacionin. As opozita, as majoranca. Nuk e do votën e diasporës, e lart. Po jo, më. Jo. Absolutisht, ndoshta një pjesë e majorancës po këto dy, Arri Themelini dhe PS-ja janë në një tavë. Tani, nëse kujtohet për para 8 ose 9 vitesh, e kujtohet një event historik e quajtur Idi Rama në atë kohë, treditor të diasporës, pallat kongreseve, qeverie, që ose kujtohet. Po. Pyetja është tani, mbas kaq vitesh, ku është diaspora? Që pretendonte në... Është duke protestuar për t'i garantuar votën. Dakord atë, po them ato figurat diasporës si herën atë kohë, i ka një... Ka, për hitë vërtetës, ka shumë figura jashtë po, që janë koka. Po, ku do dalë, zoti Sula, se minutajnë e kemi pak? Shumë rëndësishme. Dhe, tani, ti bëj një thirje Edi Rama, si që bërë për para 8 vite, 9 vite që herë, diaspora për të kontribuar, jo e në moment që e morën pushtetin to, sot nuk i vinë. Në Shqipëri. Tani, pra janë kundër majorantës? Pa tjetër. Po se e pa më talën. Vendari do të janë edhe kundër opozitës. Lutëm. U keqë përdoren, figurët e tyre, e panë që këtu nuk bëhet gjë, ikën, su përfshin asnjë. Në kemë rësysh që është ai djali Muka Gjonat. Po, i kemi pasur edhe në studio. Gjithëherë, të kuptoj që ta thonë ato, që s'ke qestu. Ajo që thëtë Reldar i listoje shumë sakta, atyre përveç se deformimi në përmjet propagandës që shikojnë televizionin, edhe informacionën që mund të marrë sa do të tjenë në Shqipëria, të cilë, por ama në fundit e kanë gjykimin si pas vullnetit të tyre. Të stopra, e tha Lirdar. Që shumë rëndësishme, pra nuk intimidohen, nuk blehen, nuk shantazhohen për punë për gjëra tjera. Nëse nuk e do as njëra palë... Kush sa si se do, opozita e donë, edhe unë po them një ndër arsyet që opozita kthehet në pushtet, ja është edhe ato që kanë ikane. Kthehemi në anën tjetër, pse se bën drama? Kush ka ikë më shumë Reldar? Po demokratët më kanë ikur këto 10 vite. Kush ka ikë? Në 90 nuk ishte, dikush ikën, gjithë ishin persekutorët, më ikën gjithë. Ikën ato. Se për kishin luftuar për liri. Kush gjeli të komunistët? Ata të tjerë aty fitojnë 91-shin, pse fitojnë 91-shin? Partia e punës së Partisë Socialiste që kujtohat. Edhe në tani kanë ikë shumë demokratë dhe nuk intereson majorantën e Ramës që të votojnë gjithë diaspora, se janë gjithë demokratët andej opozitar, ose gjithë opozitarët, po them, që se gjeni vetë këtu... Opozitar është tjetër gjë, demokratë... Edhe opozitar, që se ka gjithë vetë, që se është demokratë, po është opozitar... Opozitar, po mund të votojnë për shumë dhe zotin Qori, për shumë zotin Shabani, janë se figurat të reja në politikë. Shumë mirë më do të bëjnë, pëse më të votohet? A bëjnë do të rotacion politikë? Po edhe, pëse gjithë ka një herë të parë. Po jo, problemi jonë i shoqërisë sonë dhe i njerëzve tonë është kush do e marrë. Po si e morë çeku kur të vdisën vrojë, po vdiqë kush do e marrë. Po bëj Shqipëria më për idhat. Pa bukë që jemi në 91-shin, 90-shin. Po bëhet pra, po nuk duhet paktë që o bjerë vdis do vetëm kryeminist duhet të Derama, o bjerë vdis duhet të Sali Berisha. Ore, o shmendurim më këtu. Ai që merr votat. Po mirë, po dakord i merr votat, dimi çu shim, merren si 90 shumë gjëra. Problemi kemi ne. Ti mos e jemi zotrin, nuk e do Derama. Po s'do Sali Berisha, po jepë, jeni Xhabanit.
I liqorit. Pajtim se ka i... Se ka drejtik lapaj, tjetër, tjetër. Ti jepë mërë tyre. Po jo ti, ti jepë në fund pasaj, qa të bëjone, nuk për qenë kjo, pa ti da jepë. E ka vjetë, ka vjetë kjo, pa se ka le të vazhdoj të vjetë. Zirin të vogël, pra. Ja, le të vazhdoj kjo mëshëranë, se ka vjetë, pa nuk të vjetë të herë, shalës të vjetë të herë. Pa pëse këshu vazhdojë, mentaliteti. E kemi dhe ne problemin. Ose mrena nesh, kjo opozita, të thotër Ildari,